Përshëndetje tonë me unë Jometsi, veç deshta me thonë, u mundu djali, po ashtu i ka dalë pranki, po komi a këthy këto duplo. U shkuj ka market kamerë, edhe kam shef, para me ndo, 1 orë e 45 minuta kanë gjiru kamera, kanë nejtë një vend. Ky djali nuk ka normal. Para se mirë nisë me këqyrë videon, kur gjo hiq nuk është të montu me në këtë video. Krejt kjo vete ka po dika në YouTube e zdi vetë veç është i ri edhe nuk ka mujtë mu realizu që ashtu ku me di që e ka po një video që e kum po edhe une, ta nga ma ka të regu videon, po nuk ku realizu qa që është duhet, po bol mirë më ka traumatizu edhe plus më ka shtitë nga me fshi edhe për këtë sen që e ka bo, normal që duhet me pagu kjo ma shumë. Këto ako me po kjo veç se shpejti në këtë muj, ku mi a bu një prank diçka te për interesant. Edhe priti në këtë muj ma shumë video, ndoshta ma vo në qesë edhe një video këqyri, koha në zetë, nuk po kom vakta së munal që tu, se te për e kom në zetë këtë vend që tu kompjuteri, veç në natën po vi që shtu, kompjuteri o këtu po në zetë si kur shporeti në zemja dimrit, se nda që në zetë ke Xbox, nda që në zetë ke kompjuteri, ta shë mundën i me paramendu që shosht në zetë në këtë moment që tu, kryta ka do me më kërsit, është një saat i natës edhe ditën asë po kom kohë me nejtë shumë qëtu me bo video se së mundurohet 35 jashtë edhe veç më konë më podrum dika veç më podrum dika më rasë mundet njeri me pështu për këti nxerit po këqyrë një këtë prank u mundu Hamza, bravo Hamza edhe po më baje mendë këmë ta këthuj këto. Shqyrë që nuk i kum pas kërkon në shpi edhe nuk i kanë po që ta që au bo me qëtë sen që kini me po ju se me pakon nona eme ose babi në këshin qitë pëj shpis edhe nuk i ka po babi Hamze se e kish re mu ka duft me fshi me njere me fshi strues videoja u konë që si që shtash 1 ore 40 diçka minuta se që shtu une vete kom editu këtë video vete kom editu Hamza nuk din me editu ka pas shumë kohë luft që për shambull kom pas ka dosh me mshti diçka me bo une kom thonë ani edhe më dalë tjetë tërkam pas 10 minutave më këthuj 15 minutave edhe po në fund fundit dej diku një lezi kjo. Pëqërëni edhe kënaqëni. Përshëndetje tonëve, sot mu isha me abon një prank me cit, për këtë prank në duhet që ta marë mil, super lepak, edhe në duhet smak.
që jesë në kamerën. Market me bërë smoka? A smu i të net me më dhonë për më dhonë në që tua? A i qëta është valo, që është më romendje? Qëta është më romendje? Ti e je budon, po jem të krypë diqka, jem të bërë diqka? A i qa me bërë, po më hajnë smoka? Po pëse s'më shkon me të ndër? S'po më zoj në atë është. Në atë është, qërë e ku i gjipë dhe dhe centa? A i dhe me dhe centa? Unë e jëmë të pauzë dhe prej ka nënë, video në kështu e ditu. Qërë video? Video në kështu e ditu pa të film. A një atë e cë përshku e shpejtë. Që shumë me që ka e parkirat kirin, plani është të shku shumë mirë edhe që shumë isha me Andrew Smoke. Që shumë a i kini lomë të në të drita që të në përdojnë në përdojnë. Hamza ti ke të shpije ka dojnë me të ramu, pasha zotën. Krej të lezë të ti. Ты пакуй всё. А где же шевлё, да ведь? Без 900 я фусты шур. Pekin zetë tja? Ja. Se? Këtë përve, a pihënë së më këtë? Po me? Po që me i ti që të qeshë që është me njëherë? Që e përste ti? Hora, hora i ti. Vrejt mërë, qakti mërë. Mirë, Hamza! A jo ku të alë pikër? Mi ka qitë ka njerë, hej. A jo ku të alë pikër zotë? Kom me të mytë, a?